e pastaj i pat selam. Dhe treguam dersin e kaluar edhe pse është mirë të theksohet për shkak se ndoshta hasni transmetime të ndryshme se si ka dhon selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa kur japin selam e ulin kokën e pastaj e ngrejnë. Pastaj e ulin kokën prapë e ngrejnë. Kjo është bidat dhe nuk është sunet i pejgamberit Allahut. Për këtë arsye sunet i pejgamberit Allahut, pasi ti bëjmë duat, e shlon gishtin, edhe pasi të lutem, pasi ti krijm të gjithë duat, pasi të dhëjmë selam, atëherë ne e japim selamin nënën e gjallë fillimisht, nga se ka thonë pejgamberi Allahut se namazi fillon me tekbir dhe mbaron me selam. Me selam mbaron namazi. Atëherë duhet me dhonë selam së pari nënën e gjallë e pastaj nënën e majt. Dhe transmetohet se pejgamberi Allahut kur ka dhonë selam e ka kthi kokën në anën e gjallë atë shumë derisa faqja e bardhë e tij është dogë nga xhemati nga mrapa. Dhe ka thonë selamu alaikum wa rahmetullah. E pastaj ka kthi dhe kokën në anën e majt dhe ka thonë selamu alaikum wa rahmetullah. Pra edhe të shpeguam dersin e kaluar se ka preferu që njerëzit do dhonë që mi ngrit duart nga gujtë e tyre. Nga se ata, kur jepshin nonën e gjallë, edhe ngrishin duart sikur me përshëndet atë fqinjin apo atë që e ka afër ti dhe nonën e majtë dhe pejgamberi Allahu ndaloi që ti lëvizin duart e tyre sikur bishtat të kuajve. Dhe kjo për qëllim, kja hadith e ka për qëllim kur ka dhonë selam. Kanë ardhur transmetime të ndryshme se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si e ka dhon selamin. Kanë ardhur 6 forma nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, 6 forma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ka dhon selam. Do t'i përmendni këta dhe pse do ta përmendni më të preferuar. Pra shqiptimin e selamit si e ka shqiptu. Transmetimi i parë dhe kjo është transmetimi më i preferuar dhe këtë e me këtë transmetim kanë vepru dhe Ebu Bekri, Omeri dhe Thmoni dhe Kulefat që kanë armas për nga merit Allahut, që për nga merit Allahut ka dhonë djerë selam, në gjallë dhe në majtë, dhe ka thonë, Esselamu Aleikum wa Rahmetullah, Esselamu Aleikum wa Rahmetullah, me kaqë. Kjo është transmetimi i parë, ka transmetim, se për ka ardhë të një transmetim, se pejgamberi Allahut e ka shtuën dhe bereketu në të dionët. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa bereket. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa bereket. Dhe kjo dita e formë që është transmitu. E treta formë që pejgamberi Allahut ka dhonë selam nonën e gjatë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa bereket. Nonën e majtë. Esselamu alaikum wa rahmetullah. Dhe kjo transmituat nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhë forma e katër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nonën e parë ka thonë Esselamu alaikum wa rahmetullah nonën e gjallë nonën e gjallë Esselamu alaikum wa rahmetullah ndërsa nonën e madhë Esselamu alaikum dhe ka ardhë forma e pesë që transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mjaftu me Esselamu alaikum nonën e gjallë dhe selamu alaikum nonën e majtë. Dhe forma e gjashtë që ka ardhë në hadithe të vërteta se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si transmeton Aisha ka dhonë vetëm me një anë selam dhe ka thonë Esselamu alaikum dhe nuk e ka lëviz kokën si transmeton Imam Bejhekiu edhe Dare Kutniu nuk e ka lujt kokën vetëm pak. Pra nuk e ka kthi gjallës krejtësisht, po duke qenën ulur e ka lëviz vetëm nonën e gjallë pak Esselamu alaikum. Dhe kjo ka ndodhë si transmiton Aisha radiallahu anha, e cila thot se pejgamberi Allahut pasi e falë të jacien i falë të direqat dhe binë të pushon të flinte. Pastaj u zgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha dhe i fali pejgamberi Allahut 8 rekat pa u ul në asnjë ulje. Pra e lexon të tha elhamin dhe lexon të një sure derisa në kur i mrini 8 rekat ta u ul. Boni të shehudin, pra e kënoj të hijatin, në transmitim ka qu salavat mi pejgamberin Allahut dhe angrit.
Pra, dhe ka fol një reqat dhe pastaj ka dhon selam. Tha dhe kur ka dhon selam, ka thon Esselamu aleikum, e ka ngrit zonin derisa na ka zgju. Dhe thot nuk e ka lëviz kokën vetëm pak. Pra njeriu dhe nëse nuk e lëviz kokën, del pi namazit. Vetëm ma e preferuara është që të ipët selam di on. Po nëse mjafton me një on, është e mjaftushum, është e sakt. Pra e transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirëpo më e plota është me thonë Esselamu aleikum wa rahmetullah dhe me kthi kokën, siç e kthen te pejgamberi Allahut zakonisht në të gjithë namazet e tij thuajse dhe nonën e majt Esselamu aleikum wa rahmetullah. Pra me kaq mjaftu, nëse thot wa barakatuh nonën e gjallë, atëherë nuk prish punë për shkak disa transmetimeve që kemi tregu ne në dersët e kaluar.